Përshëndetje miq. Përshëndetje të gjithë juve që i mbijetuat Covidit, juve që s'keni kapur fare, juve që keni bërë vaksina, juve që keni bërë booster, juve që s'keni bërë asnjë gjë se nuk ju intereson fare. Shpresoj të jeni të gjithë mirë, shpresoj të keni kaluar festat edhe pse është pak vonë tash, 20 janar sot kur regjistrohet kjo, gjithsesi. Shpresoj që të gjithë ja keni kaluar sa më mirë me ato rrethana që të keni që keni pasur, me kushtet që keni pasur, shpresoj të ketë qenë një festë shumë e mirë, të ketë qenë shumë e madhe, po edhe nëse s'ka qenë shumë e madhe, të paktën të ketë qenë decente, të ketë qenë uh, familjare, të keni pasur kohë të kaloni kohë me njerëzit tuaj të dashur. Për juve që s'e arritët të takoni dot njerëzit tuaj të dashur për çfarëdo lloj arsye, shpresoj që gjërat të ndryshojnë në kohët në vijim. Ju uroj gjithë shumë mbarësi me gjithë projektet tuaja personale, të arrini sa më përpara. Ju uroj shumë qetësi, ju uroj shumë lumturi. Edhe edhe bëni kujdes, bëni kujdes për shëndetin tuaj, bëni kujdes për njerëzit që doni dhe ju duan. Ai vit leshi që kaluam na tregoi shumë gjëra që duhet të përmirësojmë. Duke filluar që nga unë i pari, po besoj se, se gjithsecili e di vetë ku i rreh. Um, po që e mira është që jo për të vënë kështu New Year goals, që janë këto budalliqet kështu, po thjesht, domethënë me hapa të vegjël thjesht të ndryshojmë disa gjëra bazike në jetë, po që mund të kenë një një rëndësi të madhe më vonë. U kam shumë kohë që nuk kam bërë podcast tashmë, që për podcastit të fundit ishte 3 orë. Ë për shkak sepse normalisht unë isha në shtëpi me familjen për pushime. Edhe kisha ndërmend që të bëja edhe një podcast kur isha andej, po që nuk mjaftoi koha, domethënë, ishin shumë gjëra që kisha planifikuar të bëja, thjesht nuk plan nuk planifikohet dot aq mirë nga larg, është shumë ndryshe i mësuar me këtë um, agjendën që, që i shkruajmë çdo gjë pothuajse ku duhet të jemi kur, çfarë duhet të bëjmë. Edhe kur je në shtëpi është çdo gjë tjetër. Hajde tani do vem këtu, provojmë bakllavanë e filanit, do ikim andej, do bëjmë këtë. Domethënë gjëra të ndryshme që nuk të lë të realizosh çdo gjë që ke pasur në mendje. Gjithsesi, edhe ky nuk ky episod nuk është si të themi një një podcast i mirëfilltë, është thjesht një update për ato që na presin përpara, që më presin mua dhe juve si dëgjues. Për episodet e ardhshme nuk është se ka ndonjë specifikim që oh, kjo do bëhet kështu, kjo do bëhet ashtu, do bëhet këtë, do bëhet atë. Podcasti do vazhdojë ashtu siç është nisur, shumë i thjeshtë, shumë natyral, shumë normal, pa skript, pa kufi, duke diskutuar çdo lloj teme të mundshme që më vjen në mend edhe poshtë mendjes, edhe anësh. Çdo lajm i ri, çdo ide e re, çdo ku di unë një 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 projekte të ndryshme që mund të kemi hasur diku ose mm, zhvillime të ndryshme në Shqipëri, në Europë, pse jo edhe në botë, qoftë se janë aq interesante, po kjo nuk ka shumë shanse. Përveç se ça mund të jetë ndonjë gjë që na intereson neve vërtet si kulturë. Por që thelbi është që gjërat nuk është se do ndryshojnë, domethënë është e planifikuar të vazhdojë në këtë ritëm natyral që është ngritur. E, ajo çka unë kam dashur të shtoj, se nuk është një ndryshim i mirëfilltë, është të ftoj njerëz që edhe unë vetë nuk i njoh. Unë kam folur me disa persona të ndryshëm që në rastin e një ftese do ishin gatshëm të vinin. Ëm në fillim e kam menduar si ide që të ftoj persona që janë, si të ta themi, në, në rrethin tim, që unë i njoh, por jo vetëm, normalisht grada do të jenë shqiptarë, nuk ma mendja se për një kohë të ardhme do bëj ndonjë podcast tash me shokët e mi gjermanë apo anglezë apo italianë apo dreq e shejtan që janë këtu. Por shqip, për momentin do mbetet vetëm shqip edhe gjëja e dytë që kam menduar është edhe student, ish student ose pri student. që sapo kanë ardhur, që unë nuk i njoh, domethënë thjesht për të diskutuar me ata, për të treguar atyre gjërave, gjëra që unë mund t'i di dhe mund t'i ndihmoj ose që i kam dëgjuar nga dikush tjetër dhe që kanë funksionuar për të ndarë histori nga jeta e tyre që ata besojnë që do i do ishte interesante që edhe njerëzit e tjerë të dinin, pasi personat e tjerë kanë gjithashtu situata të, të ngjashme, do domethënë. Kështu që ky është një si qëllim që shpresoj të arrihet. Për momentin nuk është nuk, nuk kam punuar në materiale të tjera për shkak se jam në sezon provimesh. Edhe kam një ngarkesë jashtëzakonisht shumë të madhe. Ë ritmi i podcastit gjithashtu do të vazhdojë deri në minimumi deri në korrikun që vjen, domethënë me të njëjtin ritëm, që do të thotë pa ritëm fare, kupton, kur të vijë për të bërë podcast, të bëhet një podcast. Gjithashtu e njëjta gjë vlen edhe për monologët. Dhe shpresoj që mm, në fillim të vjeshtës 2022 ose në fillim të të vitit 2023 të bëhen ndryshime të rëndësishme, duke filluar që nga dizajni, duke filluar që nga aparaturat e tjera që faleminderit apo si thuhet, ja futa gota si. Uh, falë disa donacioneve të të bëra në Patreon, më kanë krijuar mua një farë lloj buxheti të vogël, domethënë që mund të bëj dhe disa adsa në Instagram dhe Facebook, por jo vetëm. Ëm duke u nisur nga ato ndihma, unë normalisht me buxhetin tim do bëj dhe investime të tjera, aparatura audio dhe me një mundësi shumë të lartë, domethënë edhe video. Sepse mendoj se është diçka shumë e rëndësishme për një podcast që të jetë edhe në video. Sidomos për kur është muhabeti normal, domethënë mendoj se është okay, po kur thellohet pak, domethënë hyhet në disa tema që janë më specifike që për mendimin tim personal do ishte më mirë, në qoftë se do ishte sa më i qartë mesazhi që jepet, ë do e ndihmonte shumë fakti që të ishte edhe video. Por Gjithsesi, deri atëherë ka goxha kohë përpara, kështu që të fokusohemi një herë tek gjërat që kemi tani në dorë, që janë provime, projekte. Edhe kështu, të cilët nga ju janë studenta, gjëra ju uroj edhe juve shumë. Disa e kanë kaluar sezonin, disa janë në sezon si puna ime, disa s'e kanë filluar akoma, fillon më vonë, gjithsesi, uroj gjithëve shumë suksese. Ose qysh thonë prindërit e, e, e gjysmës shqiptare, thirri mendjes me mend në kokë. Edhe jepini forca, jepini forca derisa ta mbaroni, kur ta mbaroni do ndryshojnë shumë gjëra, do e keni një liri tjetër. Për të gjithë të tjerët që nuk kanë lidhje me studimet, ju uroj shumë suksese në ato eksperiencat tuaja në punë në të gjitha. Se kanë ngelur një çikë tani që të gjithë që janë këta janë për shkollë, por jo në fakt ka shumë të tjerë që janë ëm um, si e thonë mjeshtra ëm um, punëtorë që punojnë në elektricitet, që punojnë me këto sisteme të hidrosanitare të gjitha. Ne kemi larmishmëri njerëzit të ndryshëm, domethënë. Kështu që ë çfarëdo lloj çfarëdo lloj kategorie dëgjuesit e mi janë ju uroj të gjithëve shumë suksese në ato që kanë të tyre. Pavarësisht se unë flas çik për këtë pjesën e studentëve më shumë sepse e është më relatable, e kam e kam më shumë si gjë nga që e bëj dhe vetë. Por që ma kështu sa për intron se zgjatëm të intro u bë mortje fare. Ë, çfarë mos e diskutojmë sot është çfarë mos e diskutojmë? Çfarë diskutim leshi s'po diskutojmë me njeri, po çfarë do të doja të flisja ishte thjesht një recap i gjërat që ndodhin në Shqipëri, që ta dini juve njerëz që jeni atje. Duhet t'i faleni Kristit, Allahut, Judës edhe çdo lloj gjëje tjetër të mundshme, domethënë për atë super diellin që është atje, domethënë që ta bën jetën shumë herë më të thjeshtë Mu më vinte ndonjëherë për qesh si budalla vetë ka dielli. Është jashtëzakonisht shumë gjë e mirë të kesh dritën e diellit, domethënë çdo gjë. Edhe ato hallet duken sikur zgjidhen më shpejt. Se për ata që jetojnë për shembull në Gjermani ose në Angli mund të jetë dhe e njëjta gjë, e dinë shumë mirë që këtej është koha shumë e zymtë, zgjohesh është gri. Në drekë është gri, pasdite është gri, edhe pastaj bëhet natë prap. Je jashtëzakonisht shumë i deprimuar, nuk ke motivim të bësh asnjë lloj gjëje. Është është e lodhshme. Pas një fas, par, pas një farë kohe vërtet e mendon se damn, është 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 goxha depresive ndonjëherë. Edhe sidomos kur ke edhe probleme pastaj ose ngarkesë në punë ose ngarkesë nga shkolla bëhet vdekje fare pastaj se edhe kur do të dalësh një çik të marrësh një çik ajër për qejfin tënd nuk është se ia sheh dot lezetin se grihesh dukesh sikur sikur u bëre më keq jo sikur u bëre më mirë. Por që gjithsesi Sot është 20 janar kur po regjistrohet kjo. Është e enjte, është dita e parafundit e karantinës. By the way, unë kur u ktheva nga Shqipëria, diku në aeroport ma mendja ose mund ta kenë marrë përpara, por u kontaktova nga një mikja ime mm, të prem të premten e asaj jave që ishte pozitiv me Covid Dhe pasi u testova dhe vetë dhe unë isha pozitiv me Covid, kështu që kjo është dita e fundit e karantinimit tim. Më nesër është dita e fundit, po unë nesër do të bëj skip, kështu do të bëj testet nesër se u trashëm keq fare nuk rrihet më në shtëpi. Jemi bërë si ato lopët në kasolle që vetëm vim për qark kështu edhe nuk është se nxjerrim ndonjë gjë në shesh. Eksperienca e Covidit ishte nice, ishte si pushim mbas pushimeve, duhej se ishim lodhur shumë Vllai im ka dhe një fëmijë të vogël normalisht. Unë nuk është të fle shumë gjumë vetë si person, po që e kisha vënë re që ishin akumuluar ato mungesat e gjumit, që njëra mbas tjetrës edhe kur erdha këtu ato ditët e para isha gjumë kështu 8 orë, 9 orë, 10 orë ndonjëherë, domethënë. Edhe e vë re, e vë re pastaj kur kur bie në rehatin tënd. Por që të eksperienca ime e Covid, unë jam ploni. Se kjo është historia ime. Nuk ishte gjë, ishte në rastin tim, por që njerëz të tjerë mund ta kanë kaluar shumë keq, dhe unë njoh personalisht njerëz të tjerë që kanë kaluar jashtëzakonisht shumë keq, domethënë, por që në rastin tim ishte shumë e, i lehtë. Besoj se kjo ka të mund të ketë dhe një lidhje me pjesën e vaksinave, se unë isha bërë të dyja vaksinat, Pfizer, BioNTech, kështu që besoj dhe ajo ka ndikuar, që simptomat e mia ishin të dobëta, domethënë thjesht dy ditë kisha pak kështu si gjendje paragripale ose si gjendje të ftohtit, domethënë që më dhembnin kyçet edhe kisha pak rrufë. Edhe dhimbje koke, po pastaj pas dy ditësh, dy ditë e gjysmë çdo gjë iu kthye normalitetit, domethënë, edhe zgjati edhe kështu kollë, një herë në 3 orë, një kollë teke kështu. Ajo zgjati diku tek 3-4 ditë të tjera, por për çdo lloj gjëje tjetër domethënë super në rregull. Kështu që Yeah, jam i kënaqur, domethënë me performancën e trupit. Shëndet. Nuk e di u dëgjua në podcast apo jo, sapo teshtiu njëri këtu te dhoma ngjitur. Sa që ke ftohur jeta. Gjithsesi. Pushimet në Shqipëri ishin normalisht shumë të bukura, se nuk ka të paguar ajo kur shikon kur takon gjithë shokët e e tu. Shokët e fëmijërisë nuk i takova dot fatkeqësisht se i kishim të gjithë në Londër, por që takuam shokët e gjimnazit, shokët e më të ngushtë i takova. Edhe Juli, me të cilin kemi bërë podcastin përpara, kishte ardhur kësaj radhe nga Bostoni. Kishim jashtëzakonisht shumë kohë pa u takuar me atë. Nuk ndenjëm shumë normalisht, secili me ato agjendat e veta, domethënë, do ikim takojmë të, do ikim takojmë të, sidomos për atë që vjen më rrallë se sa vij unë aty është akoma më e mbushur agjenda me festat që do të bëjnë, me drekat që do të bëjnë, me njerëzit që do të takojnë e gjitha të tjera. Por që ishte kënaqësi jashtëzakonisht shumë e madhe. E kjo është një gjë që na mungon në fakt, se normalisht unë kam shokë këtu dhe i kam shokë shumë të mirë që i vlerësoj maksimalisht, domethënë, por shokët sidomos me shokët që kishin në gjimnaz është ajo ndjesia shumë e madhe e familjaritetit domethënë si sikur je vërtet një familje kështu se tingëllon çik si ultra poetike tash çik si ekzagjeruar po që është ajo ndjesia domethënë që pavarësisht se je larg kur vete prapë atje të kujtohen të gjitha gjërat e në ato 5 ditë apo 10 ditë që mund të kesh shpenzuar me ata është kështu sikur oh, nuk kemi ndarë asnjëherë kemi qenë gjithmonë bashkë është mm, kënaqësi jashtëzakonisht shumë e veçantë. Jam mm, shumë si i thonë në shqipe, ba, se s'na vjen as llafet shqipe, që ja, që ja, se se bëjmë se sa janë nga Greqia dhe nuk i di më mirë. Grateful që nuk që nuk kam ngelur, domethënë pa shokët e mi, që nuk jemi shpërndar fare, që kemi kontakt akoma me njëri tjetrin, që jemi shok në, në, në kuptimin e plotë të fjalës, domethënë. Edhe ja uroj të gjithëve të kenë një shok të tillë, sepse për mendimin tim nuk ka çmim edhe nuk ka gjë më të mirë. E njerëzit që i ke zgjedhur vetë, domethënë, por që edhe janë shumë të rëndësishëm në input, në output të gjitha. Nga familja çdo gjë në rregull, por është ajo zymtësia tash i të gjithë muhabetin e shoqërisë, gjithë muhabetin e diellit që thashë unë e prish në ato rrethanat ajo Unë kur bisedoj me vëllain, më vinte re disa herë në mes bisedave që shifi plak ose ju i mendoni gjëra ndryshe se ti ke ikur i vogël, e kupton, ke ikur shpejt, u bëre 7 vite andej, nuk e di aq mirë se si funksionojnë gjërat këtu e të tjerë. Por uh, Prapë më bën jashtëzakonisht shumë përshtypje, domethënë që është shumë shumë e vështirë të të, të ndryshojnë gjërat për masën më të madhe. Është shumë e vështirë të të krijosh një biznes me idetë e tua akoma. Ka shumë pak njerëz që flasin për këto gjëra, shumica e njerëzve që fatkeqësisht nga disa që takova dhe unë që i kam miq në Shiko, në, në momentin kur do të bëhesh viral, kur je 25 vjeç, domethënë edhe Synimi është të bëhesh viral, është ka diçka që nuk shkon, domethënë, sepse nuk është sepse nuk është se je gja established, domethënë ose ke një synim direkt se çfarë do bësh, domethënë, po thjesht që do të bësh diçka që me synimin e vetëm që të bëhet viral është më duket një lloj problemi, domethënë. Unë do kisha shumë dëshirë për shembull që personat të fokusoheshin në një gjë që ata e kanë jashtëzakonisht shumë qejf të bënin atë. Disa njerëz do thonë që ore ti ça halli ke valla. O të bëhet viral, do të bëhet viral, viral robi. Tjerë të tjera thonë që pse s'merren njerëzit me gjëra. Po, ky këndvështrim është gjithashtu i drejtë. Por ideja që pse unë e thashë si gjë, domethënë është sepse thjesht vetëm për të bërë viral, të bësh diçka vetëm për të bërë viral, pra asnjë lloj synimi tjetër, domethënë më duket pak cinike. Po gjithsesi ky është mendimi personal. Mund të ketë edhe shumë persona të tjerë që thonë që jo, është synim i mirë se mund të bësh viral, mund të bësh këtë, mund të bësh atë, influencer, vlogger, blogger, çfarë quhen këto, reklama, gjëra të tilla. Qoftë qoftë është ashtu vërtet, domethënë, oh, jashtëzakonisht shumë suksese i uroj, po që thjesht ose mbase jemi plakur që nga trutë e kokës, domethënë, dhe s'i kuptojmë shumë mirë këto gjëra tash. Se nuk është se jemi marrë gjatë gjithë kohës me, me vlog edhe kështu. Unë dhe postet që i bëj në Facebook edhe në Instagram, domethënë ato shkrimet që bëj janë thjesht një karikim i momentit, domethënë nga ngjarje që, që ndodhin, domethënë në përditshmëri. Nuk është se janë pjesë që unë i kam super punuar, i kam shkruar më përpara, i kam menduar, i kam testuar etj etj. Ato janë thjesht mendime që qarkullojnë për momentin. Dhe unë thjesht i lë të lira, domethënë. Po gjithsesi. Ëm um, ndjesia e parë që të vjen atje, domethënë kur takon njerëz të tjerë që nuk je edhe shumë i afërt, domethënë është ajo pjesa si ndihesh si prift. Ma mendja se shumica, në qoftë se ka njerëz këtu mami, jam ka disa, po nuk e di se sa, që janë gjithashtu në emigrim. E themi në emigrim se tani nuk e di si quhet, pa emigrim duket se quhet. E ke të jepet ajo ndjesia gjithmonë sikur je prifti, sikur je prifti i lagjes, domethënë. E çdo person është të të fillon domethënë, të thotë jo po këtu nuk bëhet, dhe fillon të, të gjitha të shkarkojnë të gjithë atë mllefin që kanë brenda, domethënë ça nuk shkon, ku qëndrojnë problemet në shoqëri, ku qëndrojnë problemet në financa, në politikë, në punë, au au ju. Edhe ndihesh në një kështu që ok, 1 2 3 4 të plaku. What the fuck, i shkarkua të gjitha domethënë thuaj se ne që jemi këtej nuk kemi asnjë lloj problemi. Që ajo s'bën sens se po të fillosh tash të filloj unë këtu në podcast kur të kem ndonjë tjetër ose edhe vetë të tregoj problemet që kam pasur unë. E para fare shumica, domethënë ose ata që nuk jetojnë këtu në Gjermani. Nuk do t'i kuptojnë fare. Edhe edhe nëse janë nuk dëgjojnë në Angli apo tjetër, sepse janë probleme specifike. Ata pastaj ata që jetojnë në Shqipëri fare pastaj që nuk janë rrahur si të thuash me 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 kultura të tjera ose me rregulla të tjera ose me ligje të tjera, domethënë prapë nuk do i kuptojnë. Po fakti që unë s'flas për shumë për ato nuk është sepse unë nuk dua, është është sepse nuk ka vajtur tema, plus që edhe në qoftë se do bjeri ndonjëherë muhabeti për ato gjëra, të tregohem shumë i kujdesshëm në mënyrën se si i shpjegoj. Sepse nuk janë aspak të njëjta me problemet që ka aty, domethënë. E këtë e vë re unë, nuk, nuk është se them të që jo, unë jam tu, ju jam ti. Këtë e vë re edhe me vllain tim, domethënë, se s'mund të jetë të jam kem me me qëllim të keq, domethënë kur e them edhe për vllain tim, po që thjesht me kam vënë që shqetësohemi në në makro normalisht secili shqetësohet domethënë për mirëqenien e vet, për karrierën, familjen, shëndetin, pasurinë e këto të tjera, domethënë. Po kur i kur i futesh në brendësi, në detaje gjërave, domethënë, e shikon që um, ka mënyra se si arrin deri tek ajo qëllimi i madh, domethënë, është jashtëzakonisht shumë e ndryshme. Njerëzit analizojnë gjëra jashtëzakonisht shumë të ndryshme aty. Edhe e, e, e vura re këtë domethënë. Që mua në thelbësi kjo nuk më pëlqen. Domethënë kam atë pak frikën që unë mos po i largohem unë realitetit e, tonë, domethënë mos po bëhem unë shumë i huaj me vendin tim e po ditë atë. Shiko, nga njëra anë kjo është në domosdoshmëri, domethënë ndodh vetë nuk është se e kontrolloj dot unë, se nëse unë nuk jam nuk kaloj të njëjtat probleme që kalojnë secili njeri aty, domethënë Edhe nuk i kuptoj dot ë aq mirë, domethënë sa i kupton një person tjetër, domethënë moshatari juaj apo po dëgjon që jeton në të njëjtin vend të paktën ose bën të njëjtën punë, ose në të njëjtën lagje apo ka të njëjtat halle, e kupton? Janë gjëra që unë të flas, unë të flas me çfarë shikoj unë si si palë e tretë, si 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 nga jashtë, domethënë, por që Robi që është i implikuar i kupton gjithmonë më mirë se si qëndron problemi, domethënë dhe si është zgjidhja më e mirë për këtë. Gjithsesi. Por që kur t'ju vijë ndonjëherë ndonjë rob nga jashtë, domethënë pyetini domethënë që çfarë problemesh kanë ata ose si është Mos e ekzagjeroni shumë me këtë pjesën e të treguarit të gjërave, domethënë se e bëni atë unë nuk po them që Shqipëria është fushë me lule dhe nuk ka më mirë edhe është vendi më i mirë për jetuar gjithse ne që ikëm nuk ikëm kot. Kishim ne dëshirat tona, domethënë që menduam që me ato ë mundësi që kishim aty nuk e arrinim dot. Për këtë arsye ne ikëm në vend tjetër me ato pak mundësi sa kishim. Thelbi nuk po them që është vendi më i mirë. Po janë ca gjëra domethënë që nuk janë dhe aq keq sa bëhen. Shiko se është si ai që thriste ujku, ujku gjithmonë nuk e beson më njeri. Kur qahesh për disa gjëra që janë budalliqe, për shembull, një ose për ku dëgjon ligje, rregulla, um, gjithsesi, domethënë për për ide që i qëndrojnë jo vetëm në Shqipëri, po edhe në gjithë Ballkanin ose mbase edhe në gjithë Europën. Nuk mund të nuk mund t'i konsiderosh ato si probleme madhore. Probleme madhore janë ato që janë specifikisht për vendin tonë. Të paktën ky është mendimi im personal, është që probleme madhore janë specifikisht ato që janë problem vetëm në Shqipëri dhe që nuk janë në asnjë vend tjetër. Sepse për mendimin tim ato janë më të thjeshta për t'u zgjidhur. Sepse ke, ke bën krahasime, domethënë ke një vend tjetër që mund ta krahasosh veten, sado i vogël, sado i madh. I tërheq ato paralelizma. Kurse kur janë probleme madhore, ku dëgjon ekonomia globale, tash pse u rrit nafta, pse u rrit gazi, domethënë ato janë budalliqe. Nuk mund të diskutosh pse u rrit nafta, pse u rrit gazi, se në të gjithë janë rritur. Është problemi këtu, është problemi në Francë, është problemi kudo, në çdo vend të rruzullit tokësor, tash përveç ata që prodhojnë edhe nuk i plas trapi fare, domethënë se ça ndodh me çmimin, ato përveç atyre çdo njeri tjetër ka probleme këto. Ta thonë jo, po kjo ndikon te shumë gjëra të tjera, jo te çmimi i bukës, te X, X, Y, se të gjitha transportohen nga këto që kanë naftë, A, U, I, gjithë ishin çmimi në rregull. Po s'është ai problemi, problemi është mënyra se si bëhen çmimet në Shqipëri. Një gjë që më ka bërë jashtëzakonisht shumë përshtypje mua, nga që kam lëvizur dhe me vëllain shumë me makinë, domethënë sa që vinim në karburant ne çmimet ishin fikse. Edhe në mëngjes, edhe në drekë, edhe në darkë, domethënë. Ose kur ndryshonin, ndryshonin nga një ditë në ditën tjetër, nuk ndryshonin ndonjëherë mes ditës. Kurse kur kam vënë re kur kur lëviz në te ndonjëherë me makinë, domethënë që kam shkuar me dikë, ato janë kështu lëvizin orë sekondë, domethënë janë kështu si çmime live. Edhe kur pyeta domethënë se si funksionojnë çmimet në Shqipëri, pyeta vëllain sepse ai ka pasur ë të bëjë me firma të tilla. Tha që jo, thjesht kur rriten ata i rrisin tha dhe kur ulen nuk i ulin. Thjesht kur bëhet ndonjë ulje drastike, tha në në tregun botëror ose në tregun europian i ulin. Po këto uljet e vogla fare nuk e marrin mendimin. Thjesht i ngrenë, i ngrenë, i ngrenë. Kur bëhet një ulje drastike pastaj i ulin. Po që prapë më e shtrenjtë është. Ky është problem. Problem tjetër është që vetëm është në Shqipëri më shtrenjtë pak më shtrenjtë se sa është ku di unë në shtetet e tjera që mund të kemi rreth e qark. Këto janë gjëra që varen nga marrëdhëniet ekonomike, nga marrëveshjet që kanë mbyllur çdo shtet, nuk diskutohet. Por që kjo është një problem që mund të vihet në pah, domethënë që dale si janë bërë këto marrëveshje, pse e kanë bërë ata marrëveshje më të mirë se çfarë kemi bërë ne, çfarë na mungon neve ose çfarë kanë ata më shumë se ne që mund të ta bëjmë dhe ne ashtu. Këto e kuptoj, domethënë mund të mund të bëjmë muhabet robi për këto gjëra, po. Por lidhja e kësaj e hedhja e, e, e këtyre në të, në të njëjtin kosh, domethënë që është ky është një problem edhe ky problemi domethënë do një zgjidhje do të ulur çmimi. Fatkeqësisht nuk funksionon ashtu, do ishte jashtëzakonisht shumë mirë, do ishte jashtëzakonisht shumë e thjeshtë, por nuk funksionon ashtu. Të thoni juve, po që okay, ti ja fut trapit kot, tash do merret ai filani tani që ku di unë mezi po ble bukën apo mezi po e mbush makinën që do ka për të bërë punë me atë, do merret ai se pse u rrit nafta, pse u rrit nafta. Edhe kjo bën sens. Do të thonë se nuk ka njerëz që paguhen për atë punë që të merren me ato punë. Ai, si ta them unë, që grupi im i qëllimit, domethënë, ato që bashkëbisedoj unë tani duke folur këtu me veten, domethënë janë persona që edhe merren çik me këto pjesë, domethënë që pse është kështu që duan ta dinë ë shkaqet pse ka ndodhur, pse ka bërë. Por dëgjoj. Një histori që do ta tregoj në podcastin e ardhshëm, kur kemi një bashkëbisedim, do të tregoj disa prapaskena nga personat e implikuar, domethënë në ndërtimet në Durrës dhe rrethina, për kualitetin e ndërtimeve. E, individi në fjalë ka qenë ndërtues vetë, si firmë e vogël dhe gjërat që më ka treguar ai mua atë ditë në atë kafe janë t'ia tregoj dheut, domethënë. Po nuk e di. Është një realitet shumë i dhimbshëm, të ishin gjëra që përveç njerëzve normal, domethënë që thanë që oh çfarë ndodhi, çfarë ndodhi në tërmeti, të gjithë ata të tjerët që i kishin ndërtuar, që ishin palë, që e dinin shumë mirë se si ishin ndërtuar ato shtëpi, e dinin shumë mirë që ishte thjesht çështje kohe derisa ato të të, të prisheshin të gjitha. Ishin jashtëzakonisht shumë të qartë. Por nuk intereson, ishte ajo grykësia e thelluar, domethënë në kursimin çdo lloj pjese që nuk i nuk i lejonte ata të kishin atë pjesën që dalë, more se do na bjeri, do na bëj. Gjithsesi këtë do ta shtjelloj në episodin e ardhshëm me me patjetër, sepse është goxha histori e gjatë. Po këto këto janë probleme domethënë të tilla. Ne ekzistojnë akoma njerëz që ndërtojnë shtëpia vet, që baba im ka ndërtuar shtëpia vet. Ai ka pasur një një si ta them një plus në anën e tij sepse ka pasur një inxhinier që merrte merrej me projektet edhe ka pasur dhe një skuadër të vogël, po ka vërtet tipa që i bëjnë kështu domethënë që do të vejmë të çojmë te shtëpia e filanit të bëjmë shtëpinë ty. Pa asnjë lloj kërkimi, pa asnjë lloj kjo duke më qenë se jam dhe i fushës, domethënë kjo duhet të ndalojë domethënë. Unë e di shumë mirë që ata persona me këtë pjesë mbajnë familjen edhe të gjitha, por kjo duhet të ndalojë sepse është jashtëzakonisht shumë e rrezikshme, sepse pavarësisht se sa e keqe mund të tingëllojë kjo gjë. Tash ai tërmeti që ndodhi në Durrës nuk ka për të qenë tërmeti i fundit. Kupton? Është probabiliteti që të bjerë një tërmet tjetër, nuk e di unë tani. S'marr vesh nga probabiliteti, po do ndodhi. Nëse ka ndodhur një herë do ndodhi prapë. Se ka ndodhur në të shkuarën, ndodhi tani, do ndodhi më vonë. Ashtu janë gjërat. Për këtë arsye ka inxhinier ndërtimi, për të llogaritur dhe pjesët e tërmetit. Mund të ketë ndonjë përklisje, ndonjë plasaritje, ku di unë, po nuk mund të bjeri godina tash nga tërmeti, është absurditet. Dhe këto gjëra arrihen e para duke hequr këto që bëhen pa pa matje. Një. Edhe pa llogari normalisht. E dyta, firmat që ndërtojnë duhet të kontrollohen nga pala të treta. Me sa kam folur unë, me, me njerëz që bëjnë kontrata të tilla, domethënë, ka filluar tashmë, ka filluar para të, pala të treta që bëjnë kontrollime statike të gjitha mm, godinave, domethënë, po që nuk janë plotësisht pavarura, janë zakonisht njerëz që njihen me njëri tjetrin dhe kjo është si ta them unë Kot. Është kot. Në qoftë se ti njihesh me robin edhe thjesht ai e vë firmën prapë, është e njëjta gjë që ndodhte përpara. Domethënë thjesht e jep firmën ai që u bë kjo kështu edhe ciao. Ideja është që të jetë një palë e tretë e pavarur që mos të ketë lidhje me asnjë nga këta të tjerët, edhe të bëjë punën ose të ketë integritetin profesional. Të ketë integritetin profesional të mjaftueshëm që pavarësisht çfarë lloj miqësie apo njohje domethënë ta bëjë punën ashtu siç duhet. Dhe ajo kollonë që s'mban nuk mban, dhe ajo që mur që mban mban. Kjo është dallimi. Vetëm në këtë mënyrë duhet të, të kthehen ata në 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 realitetin e ndërtimit, domethënë për të shmangur katastrofat më parë. Problemet e tjera janë probleme politike. Uh, ajo dita e protestës që bëri Saliu, unë isha kthyer xha, isha xha në karantinë, po um, shumë e dhimbshme m'u duk, m'u duk shumë shumë e trishtë si gjë që ka akoma shumë persona që i vënë nga mbrapa atij personi. Edhe ka persona akoma që i rrinë në krah atij që fshihet si miu në një seli partie, domethënë edhe blindon atë e bën sikur është burg. Thonë ata janë njëri më mut se tjetri, unë nuk e di. Nuk e di çfarë lloj ndryshimi kanë ata njëri. Si mua më duket thjesht një mm, e njëjta e njëjta ngjyrë, thjesht në dy lloj dritash të ndryshme. Janë thjesht e njëjta gjë. Ai është defense komplet me çfarë lloj mjeti të mundshëm, ky është offense komplet me çfarë lloj mjeti të mundshëm. Edhe me gjithë ato grupe atje, gazlotsjellëse, sille filanin që andej, sille filanin që te, grupe, grupe atje, bjeri, bau, biu, futu atje si 97-ën. Ike, mos ali. Ike, të ka vlla, ike. Ike vlla se s'është më 97 apo. Jemi 2021. Është shumë larg, i thonë 24 vite më vonë. Nuk është më e njëjta gjë. Apo 2022 tash i fare, 25 vite më vonë. Avash avash. Kanë ikur ato. Kjo është problem që do të diskutojnë njerëzit për mendimin tim. Është detyra e gjithsecilit të merret me politikë. Po s'u more çik me politikë vetë si individ të kuptosh kush janë problemet, ça është, ça s'është, për mendimin tim nuk ke të drejtë të ankohesh. Është kaq e thjeshtë. Në qoftë se ti s'e vret mendjen për zgjidhjen, domethënë, nuk e nuk është gjë e mirë. Edhe të mendosh një çikë, domethënë, të, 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 të jesh çik i hedhur, të shikosh që pse s'po funksionon kjo, pse s'po funksionon ajo, si, ça bë, si bëjnë gjërat më mirë, më ndryshe, nga mund të mësojmë, kush e ka pasur një situatë të tillë. Nuk mund të zgjidhësh hallet e gjithë popullsisë, po një gjë që të prek ty. Mund të lexoj robin që domethënë, unë kam këtë problem, ku dëgjoj, nuk po më shitet preshi. Po po, tani pyet, bëj, qysh shitet preshi, si bën tufat, ku dëgjon. Ka, nuk është më ajo pjesa tash që jo s'kemi mundësi, s'kemi kështu, resurset janë tash. Mund të pyesësh. Ose Google, qoftë është për gjëra të tjera përveç preshit. Mund t'i them tash dikujt tani që shet presh, bëj këtë, po që ku dëgjon, në një që ka problem tjetër, do të bësh një çik i përgjegjshëm, kupton? Përgjegjësia që takon individit, i takon individit. Vlerë që e kemi në shtetin e madh tash, shteti duhet të jetë i vogël. Në rastin më të mirë shteti është i vogël, përgjegjësia më të madhe e ke ti, nuk e ka shteti. Ne jemi mësuar me faktin që o e ka fajin shteti. Po ajo do të ndryshojë. Nuk është ajo që duam ne për veten tonë. Kjo është thjesht i lirë si individ në sytë e mi. Gjithsesi, unë u thellova një çik, po nuk dua të thellohesh në atë episod sepse siç e thashë, ishte thjesht një update i momentit, domethënë se që, që si qëndrojnë gjërat, por që mm, në episodin e radhshëm ama nëse disa nga këto tema do preken, do preken gjerësisht dhe deri atëherë shpresoj të jeni mirë. Më ju lutem ta në qoftë se ju pëlqen podcasti të të, të jepni një like në YouTube. Për juve që keni bërë subscribe, ju falenderoj, për juve që keni bërë akoma dhe që dëgjoni. Qoftë se ju pëlqen, mund ta bëni subscribe. Edhe në qoftë se nuk ju pëlqen aq shumë, bëni subscribe se s'ju gjen gjë, e kupton? Thjesht, qoftë se ju bezdisin ato notification edhe mund të fikni. Por që thjesht me më ndihmon mua me zotin algoritëm që na marrin çik me sy të mirë edhe të dalim sa më shumë në, në feedet e YouTube-it të më shumë personave. Kështu. Kaq kisha për kësaj radhe. Cekët, jo mirë, por që ma më është mjaftueshëm për një update. Dhe mirë dëgjoheshim në episodin tjetër. Ciao.